Në vijim të turit bashkëbisedues me demokratët në Shqipëri, ish-deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani u ndal në Lezhë. Në fjalën e tij, gjatë takimit me mbështetësit, Saljani holli kritika të forta ndaj lidershipit aktual të Partisë Demokratike. Sipas Saljanit, Rama duhet rrëzuar, edhe kjo sepse është qeveria më e korruptuar dhe as pak legjitime, por për këtë duhet të bashkohen demokratët edhe të priren nga një lidership. Ish-deputeti i Partisë Demokratike u shpreh prerë se nuk ka asnjë synim për të krijuar një forcë tjetër politike, duke theksuar se angazhimi i tij mbetet brenda Partisë Demokratike. Duke folur pas përfundimit të takimit, Ervin Saljani ju është përgjigjur edhe akuzave të Partisë Demokratike se tubimin ja organizoi kryebashkiaku socialist Pierre Indreu, duke i cilësuar mesazhet drejtuar antarësisë si një turp i madh, që sipas tij nuk vijnë prej arsyes, por prej frikës nga humbja privilegjeve të pushtetit të opozitës. Tu janë demokratë, është turp i madh që të akuzosh demokratët që duan ndryshim, që i organizon një kryetar bashkie me të cilin unë jam përplasur, kam reaguar fort dhe kam akuzuar për të gjitha zullumet që ka bërë. Takimi organizohet nga demokratë, e patë që ishte takim masiv, e patë që thirrja e demokratëve ishte për ndryshim dhe për ta bërë Partinë Demokratike fituese. Kështu që të fokusohemi tek idetë dhe jo tek budalliqet që vinë për shkak të frikës edhe jo të arsyes. Ka vetë përjashtim Partia Demokratike, nuk njihet si koncept. Unë do të jem Partinë Demokratike dhe do ta ndryshoj Partinë Demokratike deri në fund. Në takimin organizuar nga Ervin Saljani në Lezhë, ranë në sy mungesa e drejtuesve dhe strukturave të Partisë Demokratike në këtë qark.